zonja Rahime, a mundesh me na tregu ku e keni kalu periudhën e luftës? Unë jam Rahime Zëqiraj, jam nga fshati Studenic, e linë në Studenic e martu me të Lipajt këtu, me një fshat afer. Dë thot, një jetë gjatë e kom kalu këtu me bashurtin. I kom 43 vjetë martesë. Mirë, dhe të tjeta me bashurtin ka qenë shumë mirë. Këtë shpije kemi maru ma vonë, kemi jetu në bashkësi familjare, bashkë me kunete, me njerës të tjerë të shpijës, me vjerën. E kështu që o konë jetë për mu, ka qenë jetë e mirë. Kemi dalë para luftën këtë shtëpije, kemi ndërtu me mundë qështu si me rrugat arsimit e kështu. Atëherë nuk kemi jetu shumë këtë shtëpi dhe fëmija u rritën. Lindi djali, pastaj lindën dy qikat dhe djali më i vogël. U rritën fëmija, kështu që në tana onë të uni se gjendja nuk është i mirë. Gjendja e luftës, kryesisht lufta po afrohet në së cilin shtëpi, në së cilin fshat. Atëherë, me 24 mars, ka qenë dita e fundit që kemi nejtë këtu në këtë shtëpi, kur kanë fillu bombardimet e NATO-s. Nuk e kemi ditë që ka mundet me ndodhë hala dhe ma shumë. Kemi me ndu që me fillimin e bombardimeve të NATO-s, ka mbaru edhe lufta. Jo, atëherë i shkonë lufta e njerëzve. Vrasje të mdha, masakrime, dhunimet, ishin konë kur kanë fillu edhe gjujtjet e NATO-s. Tu përjashtu familjarë të jasharaj që në vranë një vit për para, tu i përjashtu ata edhe familjet të ndryshme që në vranë. Por, dhe thëtë, vrasje të mdha kanë qenë kur kanë fillu bombardimet e NATO-s. Si që dihet prej historive që i kemi ndëgju, shumë antarë të familjes Lipaj janë vrarë gjatë kohës e luftës. A mundin me nga të regu që shë keni kalu jo si familje kohën e luftës? Ku keni qenë gjatë kohës luftës? Na në kohën luftës, thash me 24 mars, me bombardimet, kur kanë fillu, kjo shtëpi o mush me ushtarë të UÇK-së. Ka pas mbrojtje këtu jo largë, burri mundet me të regu atë rastë, edhe mbrojtje ka pas pak të ushtarve, që ata shka ishin, që ata ushtarë që jënë përkushtu për luftën e Kosovës, që ata ishin jo dha shumë, por pak fillu në mbrojtje të tyre me do armë, tjeshta që i kishin prupi Shqipnije me kraj, me gomore, me tjera tjera, që i kanë mujtë mi pru. Nak, dy ditë kemi nejtë, mas bombardimeve këtu, me 24, me 25, me 26. Me 26 jemi shku të familja babës tem, Sudenic. Aty kemi nejt në tërsi familjar të Lipaj, me vjerrije, me këta kujshite, përveç dy familje ose tri që si në konë bashkë me nese. Krejt familje të Lipaj, jonë konë të shpia babës tem aty dhe kemi qëndru, dhe thot, deri me 12 prill. Gjatë që asaj kohë, sa kemi qenë aty, kemi leviz këtu ka pak marrë dhe ushqime, do kështu, jo në ajtish, anë ajtish ka, por edhe ajo ishte me vështërsi, se unishin adi rastet, unishin gjujtjet, unishin, nuk ishtë qëtësi, ishtë gjithka qka, nuk më ishë masna vetë më qenë të qësumë. Qikat nuk jënë kanë të mdha, ishën të reja. Sa vjetë kanë qenë? Ishë pak problemi dhe liria. E madhja ka qenë 15 vjetë, e dyta ka qenë 13 vjetë. Dy qikat mi gjallarve, njona 14, tjetra 13. Thotë kanë qenë një moshe. Dhe në me një shkollë kanë qenë. Gjitha me një shkollë, vijimin e kanë pasë në vrejlë, edhe mi dalë në bashkarisht, tani mi dalë bashkarisht. Këta familjartë mashkujt kanë betë këto, kanë otupe këto, i kanë dalë në pikë, kanë levizë, do të thotë qështë ju ka ardhe dhe koha për me dalë në pika,
çka janë vendos pikat prej njerëzve që kanë qenë si udhëheqës. Atëherë na kemi jetu të baba, në shpit babës, kemi flejt, kemi angër, kemi pi bashkar, ishtë kreqë ata. Me 12 prill, janë një gjujtjet ma shumë. Edhe janë vra disa në pikën e vrellës, këtu ju largë prej neve në Sudenicë. Ju largë, janë vra disa, dhe tëtë kanë njësë, kanë fillu njerëzit me ikë. Kanë fillu malet për pjesët, jetë rrugës ka pas për një përveç vjeshke. Aty edhe na jemi dalë atë natë. U detyru të dhe jo me u largu po, për shtëpisë babës? Po, jemi dalë të një lagje, që është ju shumë largë për neve një 5-6 kilometra, edhe kemi kalu një natë aty. Një natë kemi kalu një 7 plove. Aty, na të shtalë, njemi gjithë që shemi gjithë, do të... Ko lufte, pa shtroj, pa mbloj, pa edhe aty kemi kalu një natë, une, qikat, baba, nana jeme, këta familjarët lipa e tjerë që në konë, lëtë që në konë, me të vjetër, me të ri, me që aty kemi kalu, graf, mi, krej që aty kemi konë. Ma është kujtë jo, nuk kanë qenë aty. Këta kanë qenë ma shumë, kanë jetu këtu. Qatë natë. Disa kanë qenë brojtje, disa kanë flenjtë këtu, edhe qashtu kanë jo një marveshje. O po ikum tanë, o po mbesim. Tashna, edhe na ishim si jo qashtë marun vesh. Shtartë urdhëni mu ikë, ikni, jemi ik me traktor, kush s'ka mujt me eq, pak ma të vjetër që kanë qenë një hip traktor, dhe jemi shku të qaj e lagja atje të qakotajt. Aty në me një shtalë të ljove. Vetëm një natë keni qëndru aty, a? Aty, një natë kemi nejtë aty. Të nesërmen, baba jem, Salisë Kulli, së Kolzë Qiraj, aj u qua dhe tha po du më shku më këthy, më shpej. Se nuk o konë edhe largë pej aty. Qika tha nanë dhone, tjetra vogla tha dhone, vjera në nasal tha dhone, po du më shku se me bo bokë dishka, edhe mu këthy. Pas taj hajria dhe ajo, këtu e malës e lepaj, tha dhone po këthena, edhe dy qika tjera jënë këthy. Edhe një omëza o këthy, edhe lindihana o këthy, me qikat mija dhe këto 2-4 e në këthy. Jënë këthy në shpinë e prindërve to? Po, në shpinë prindëve të mi. Jënë këthy minimu gjyshës me bandë bukë edhe me marrë dishka, najtesha, najdishka për me ikë. U këthy edhe një person ka qenë me traktar, u këthy edhe aj, me marrë qka të ka nevojë, unë i bi me traktar. Kështu që u këthy isa me traktar edhe jënë ardhë në shpe, aty kanë fillu me pjekë bukë, me ban bukë, po unë një herë qëtësi ju konë me nxesë, shumë qëtësi, po ato ishin konë, ishin konë ofenziva me hi ushtartë në për fshatra, në për forca serbe, me hi, më ba ofenziv dhe të konë të gjojnë me vra. Ku të gjojnë, a gjojnë shpia, a gjojnë rruga, a gjojnë livada, nara, ku të gjojnë, dhe të të njëri ju me vra. Kështu që isa ushtarë me traktor, tesha të që kanë pas nevoj, i kanë qitë në traktor. Ushtarë dhe djali madhë liridoni me belin, jënë ra, asaj dhe ka shpia, babse dhe ju kanë thonë qika, për hajdini më njëve. Ka thonë qëndrisa jo, sa të pjek në nasallë, beshe dhe bukën e ka të fundit, na fillë dhe dim ka duhet me ikë, dhe gjyshi na kalzan për babën tem. Na kalzan se ka duhet me ikë, na e dim ka duhet me ikë, nuk duhet me ikë rrugës, po na e dim, edhe nuk është largë. Kështu që kur është ardhë, traktore, jënë zhëtërypa të tesha, i kom gjujtë që aty para shtallën. E kom vetë isën, o isë, ku janë fëmija, ta vëlla meten me në nënsalë, sa të pjek një bukë, më ardhë.
Na qështu me te, djali vogël ish me mu, Liridoni si ish me mu hiq, Enveri si ish me mu hiq, unë isha me nanën te me plak, baba ish me të kanë, sudenis tu ja të në shpet vetë me qika. Erë traktore, hipëm në traktor, për para se me ndodhë që kjo unë shkova në shtab, o konë shtabi, nuk o konë larkë, pej qaj saj lagje, ku im konë zbrita të post e në shtab. Ish plagos qika mi i stem, nona vet ish konë qatë. Edhe ishin plagos shumë qatë ditën e parë. Kjo ishte me 13, me në gjithë si eshëm. E me 12 ishin plagos disa ushtarë, ishin konë kretë në atë farë venin të plagos. Në qika mi i stem, komën e kësh plago, granata e kësh ranë gumë. Që ashtu kur hini njënë se mi i përdire, tha është ardhë urni mu tërhikë. Më largua dhe prej asoj lagje ku kërë qikë. Pa. Është ardhë urni mu tërhikë, ata që ishin të palevishmi, që kam ju bota, që kam i qu më bjeshkë, mi ngritë për bjeshkë, plagosurit. Edhe, ju më qunë me njëherë aty, mas asaj shpi ju më dojnë gardhe, gardha dhe shkonës gardhe. Po. Gardhe i shkelë, unë i shkonë edhe këmë cyat gardhe, jë më gjitë atje naltë. Je shku të shpia babës? Të shpia jo e babës, po ku kemi qena, ku kemi qena aty. Prej shtabit? Traktori i shkonë ardhë traktori, veta isë në isë ku janë, tha thanë, vesat pjeke që ke bukë. Thavi që përdojmë u njësë, thash isë qështu, më thanë shtabi, përdojmë mu tërhikë, nda kekë. Sos gjendja alarmante, është të keqe. E ka morë isa qa traktor, jemi hip, nona o hip në traktor, jemi hip edhe na, une me djallë vogël, djallë në madhas që kom pasi, këshin panarë poshtë, për më ndihmu, më veqë, mi që dhe i mbjesh, këta të plagosnit, njerëzit që s'muin me ecë. Edhe gruja miqë që shkon aty erdhe dhe ajo hipin traktor me neve. Migja jem me një kofë të tomel, na tu ecë me traktor, aj tu ecë në kom, migja. Atë kofë të tomel, aj e kishë paprungë për të plagosnit atë shtabit, që ishë parë shtabi plagosnëve, që atë kofë të tomel. Po kur janë, ata janë tërhekë të një kamet kofja ndorë. Thashe, kua baba, për babën temë, lau i vetë, migja. Tha, u lametu mi pru dhetë. U shtartë kalunë për aneve, u shtartë që ata shkenë këtu që kësë. Një që i kemisë me ta e kalunë për aneve, na me traktor ata në malë, molë, tu e qështu komë. Ata kalunë para neve, në shku me traktor dedikon, për shembul, që më shku në ashta një kilometrë, s'kemi e se bjeshka, adin afer malet, jo në bjeshka. S'kemi e se dhe aqë, edhe në alë traktori, tha, mos shkan traktori, dhe që to, jemi shdryp që aty, pe që aty jemi shdryp, që aty jemi taku me në verin, me burin. Tha, e një tonë, thash jo, që aty, ne kemi ditë si gjendja është kompusht keqë. Ky se ka ditë, asone nuk e kom ditë se shka ka ndodhë. Vajzat nuk i keni pasë? Ja, vajzat e në vinë shpit babës. Ju për ku jeni njësë? Ku keni dashtë me shku? Në bjeshkë. Në bjeshkë, me kalu në për Serbia, petë në bike me kalu në për Serbia me dalë, në pjesë të malit zi, në rëzhaj. Na jemi njësë për bjeshkë, që atë na të veshë për bjeshkë. E në verë jo metë, mu këthysë ka mujtë në shpe, se veshë ajo i shkonë, me në gjesë të hershëm, ato i shkonë, më brahe për shkatu e kretë, me në gjesë të hershëm. Se ta shpia, që ajo fa shpia, që është aty e babës, jënë pa, gjujtjet, jënë pa gullinovi, jënë pa dyrt, kur jënë hi ata, jënë hi shumë, të mendu se kanë pa paktim,
E të me ndu që aty kanë me gjithë ushtare, kanë me gjithë shumë njerës. Kur janë hi me automat ato, sigurisht janë konë po drëm, se ka pas shpia po drëm. Po drëm kemi nejë gjatë që aty në tri jave kemi nejtë edhe po drëm, se mbramje natëve ka pas shumë gjujtje të rana. Edhe o konë e frikshme me nejtë në katën altë. Kemi nejtë po drëm, ato sigurisht kur i ka një gjujtje të baba, e fëmija, e që ato gra që janë konë aty, janë hinë po drëm. Po ata kur janë hitën e s'kanë pas, kur rezistinë s'kanë pas, edhe drejt e kanë pësy shpinë. Me gjujtje me, kur ishin konë hisi me hinë koridor tonë, që aty të krejt dyrt plume e në konë, krejt dyrt i në konë shkatrume. Se ka thonë të ashtu ka gjinë, kur dalë baba ka thonë s'kanë veç gratë këtu, s'kanë kërkanë. Edhe jënë i kanë pushkatu, krejt, i kanë pushkatu. I kanë pushkatu, edhe a jënë konë ata ma gjëpë, a që kanë konë ata që i kanë gjujnë bunarës edhe këta kanë bashkëpunu dhe me ma gjëpë. Se ma gjëpë të jënë konë këshë na jimë ma godzimtarë. I bojmë kështu ma gjëpë, të jënë të rëgut këshë i fërtë ma gjëpë, të jënë rritë me copa tonë atë bukës, zotë i vraftë. Aty do të thëtë që ajo bukë u konë sakrificë e që ty në njerëzve. Na e minisë më shku në bjeshkë. Sa ditë keni najtë aty? Një natë. Vesh një natë? Nesë me t'je minisë na me traktor që të rëgova dhe i dikon jemi shku me traktor. Po masi që jo nërë traktori e minisë rrugës për bjeshkë. Kolonë. Si dhej që aty ma, krejt që kjo anë kolonë, se krejt njerëzit jënë konë të shkum në për akrebat vetë, sudenizë vrelë, krejt katun jënë konë që shtu i mushën rafshë, krejt të fshatrat poshtë jënë konë të vendosë në sudenizë dhe në vrelë. Kolonë që shtu njerëzit, shkum qatë ditë kemi më ri në bjeshkë, qatë ditë. Tu i cka dale bjeshka, ashte për pjecët, tu i cka dale me fëmije me. E në veri është qka për neve, tha unë du me këqyrë, mos kun rasisht, baba mos i ka qitë, baba në kokon që me thonë së mundet me jetës. Të edhe të vjetë i ka pasë, po kon i letë, o kon i shkushën maj me bjeshke me për para, kemi jetu me qatë gjallëni këtu në këto anë, mos jënë konë bjesht të afer, na kemi jetu me dele, me lëpe, me qatu, kanë jetu këtu të partë tonë. Thëshim baba rasisht, mos i ka qu dikon, mos i ka tërhek dikon, mos kanë hez dikon, mos janë me dikon, e në veri ka këshyrë njësësës, ku janë, mos i ka pa dikosh, zdo kalimtare ka vetë, mos i keni pa, haqin, plakun, me qika, me nanën teme, me zdo kalimtari ka vetë, pos... Dikush ka thonë i kompa, dikush si kompa, dikush... Qështë i ke kalu, zonja Rahime, te ato netë, kure ke ditë që vajzat nuk janë me ty, edhe nuk e ditë asë zhë për fatin e tëre? Shumë keqë, shumë shtiru. Sa ditë s'ke ditë për fatin e tëre? S'kemi ditë dhe i bunë. Dhe i se, paj, qërë njerëzis në kanë të regu, kërë kanë ditë që ma nuk po dim, për rastin njën ikë për neves në kanë të regu. Kërë imi shku në Shqipni, me vendosë atje dikon me një familje, shku në për këtuhit, do të Shqiptarët Kosovë, shku me bitë heret. Nuk në kanë të regu njerëzit, në kanë të regu që do të ato kanë pësu dikon ka ora 8, 8:30 dhe i 9, ato në kanë të brame. Po, s'na kanë të regu, na me vështërsi e kemë kalu rrugën dhe i në rëzhaj që jemi shku. So kanë bora, su shishin njerëzit, së farbore i shkon smetijet, era kur frynë bënë smetije, e grumbullon borën vena vena, kur frynë era bjeshve. Su shishin astanet, e barive që rrinë barit në bjeshkë, astanet e tyne nuk u sheshen. Ku janë, sa bora i shkonë. Pa, konë gjendje, ma fështirë s'ka pasë, gjendje fështirë.
Shumica pe i prendve, nanat e tyne i kanë shtin thes, si kur pulë, si kur tja qitë shkryt jashtë. Në thes. E në krasë, o konë, gjishke pa kalume. Aty s'ka levis, ku gjo jashtë anjëri ju me komë të veta. Për që atër s'ju konë problemi shumë i madhë. E kemi kalu, o dhe atë rrugë kemi kalu. Një natë kemi flejt në vjesh, kemi flejt për jashtë, në borë. Sa ku keni qëndru në Shqipëri? Kemi qëndru në Shqipëri deri Kakoriku, dhe në korek. A mund është nga të regu momentin që shë ke marrë vesh që vajzat të bashkë me babajn janë vra? Kur shtarë burri që i ka borros. Kur shtarë këtu, me familjarët e vetë, i ka borros, unë e komprit atje me djalin e vogël, me që ma të voglin me trimin, e komprit atje dhe tha o kry punë atyne. Që shë përjetova atë moment pa i po për hirtë fundit? Ranë. Ranë. Pra burit të dyja ti ka gjetë në bunar? Papa i ka gjetë familjarë tonë aty, jo veç ato dyja. Gjithë familjarët kanë qenë në punarë? Gjithë ata familjarët që në vraqë aty qatë ditë, ata i kanë gjujtë ma gjopë, sigurisht i kanë bëhat punë, i kanë gjujtë në bunarë. Gjithë familjarët, jënë konë katër vojzat, jënë konë vjera jeme, baba o konë, o konë një gru ku i shipe, o konë një gru tjetër me gjithë qikë edhe një gru o konë e strehume që ka nejtë aty, do thotë ju në konë 8 vetë. 8 vetë kanë qenë bunarë? Po, 8 vetë në konë bunarë. Baba nonë. E në verë? Jo, me babën titë. Me babën titë. Se një grua vra tjetër ku, një grua vra nalt atje të cako të vra, ajo s'dishti me ardhë me neve, pa unë s'du me ardhë. Ishkon pa munu me dale me i kur jenë shku, pra militarë që si që jenë shku dhe të cako të që mi konë na, dhe atë jenë shku. Kishin pa mendu, kish pa mendu me i këpa jo. Po e kanë vratën e dhe e kanë djegë, e së djegë trupi, po djegë. Shtu me të vra me dhe i bona, jo me që aty o konë, qëtu e lepa e dhe ajo, bi e lepa, me adin në gru e lepa e. Pra ju kur keni arë për Shqipëris, keni shku të vore e tëre? Vore, kur është arë, i kanë zirë për bunaret, o dhe është angazhimi madhë. Për me në zirë, o dhe është njerës ka pas pak, s'kan hezitu njerëzit, shkaku që ka pas në ashtë aminime, ose friga ka qenë për mos ka mina, mos ka diqka këfori italian që i ka mistem, ka pas kirin ajo, këthuj ma heret ishën këthuj ka jetu në pej, e oshtar dhe ajo, kur oshtar dhe ka lajmru këforin italian, ka thonë qështu qështu, ka thonë ata smuz, ku cuhuj mas në mardhë, kuri vendosën vaj, ka thonë ajo, unë i shkoj për para, ju hajdini mas meje, nëse bi unë në minë, ju këthenu. E kur jo nartën e kanë pa rastin, e kanë pa incisimet. Tani bashkë me këforin i kanë zirë, prej bunarë? Jo, këfori ka gjithë anë verë, këfori ju ka gjithë gacën. Jo, këfori ka, i kemë paskry. I kanë zirë. Ju i keni zirë, vërë? Unë me bisedu me burin. Kur i kanë zirë për i bunarit, për i... Këtu janë rastet ndishme. S'kim që ka thoi ma shumë. A keni mështu diçka për fond zonja Rahime? Paj, mështu për fond. Dënë zoti që nuk përsëritet një gjahë. Dënë zoti që na mos të harrojmë. E mos të mendojmë që duhet me bo pasuni, po letë kthehen mrapa, letë shohin njëherë gjendjen e njerëzve ndryshëm të Kosovës, se nuk është gjithçka as parje.
rinia le të jetë për para, le të shkollohë sa ma shumë. Se nuk ka gjome me gjona tjera nuk mundet me jetu, përveç shkollimit edhe me arritë suksese. Tjetër gjonë, bizneset nuk mundet me bo pa një uni. As një biznes nuk shkon pa një uni. Duhet me kry shkollën se cile. Se cili, edhe me dash njëri tjetërin, kanë harru që dashnia duhet për fillë gjithmonë, se jemi shqiptarë. Mos me harru njëri tjetërin, mos me lanë mrapa njëri tjetërin. Po lufta i ka bëma ato, lufta. Pasi gjithë shka u shkatru, gjithë shka u prish, gjithë shka u bombardu, gjithë shka asni lop, asni veç, asni njërë, asni kurgjon, ato do thot njerëzit kanë lyp lëp, tjetëri kanë lyp fmi. Ta shkrasoje me njën që ka lyp lëp, e me ato që ka lyp fmi. Qush ka mujtë për shemot, kur ka nia, i konë për lyp, vëva për lyp i fmi, të më svi gjoj, konë në përvoreza masive. E ti tha lëp, e u tha, jëmë tranu, unë hau tranu që ky. Tha, une, mos të më shekosht, tha prizë e zotit mo. Këtë gjendje, tha, kësi gjonë të minu në lupi lëpë. Po qështu, dashnia me qenë mes njerëzve, me qenë sinceriteti, jo renat, jo dhalaveret, që është me ndonë njëri ju me i bo, njoni tjetrit, kur s'duhet ato se ma ato secim, kërko nuk shkojmë.